Me minuta të jyrëse me ato që ishin lajme të sotit, temat ma diskutuar, a mas videove është uh, të atimin prun, uh, ka një far ping-pongu nërmjetë qeverisë dhe komunave, kush e ka ditë, kush e ka ditë, kush e ka, ka morë vendimin, kush e inkason paret, a ka pas kuvendi rol në këtë proces krejta është diçka që duni me komentu, me u deklaru? Po, absolutisht. Kuvendi ka pas rol në vitin 2018, Kuvendi Republikës Kosovës ka miratu ligjin për tatimin pronë, ligjin që është aktualisht në fuqi, dhe naturisht këj ligj i parashe gjithashtu edhe përqindjen apo pragun e tatimit në pronë në nivel të përgjithshem të hyrat e tatimit në pron, e të pronë gjithë e din, e mveç që është jo korekt e kryetarve të komunave tash që deklarohen dhe fajsojnë qeverin, se janë të hyra ekskluzivisht të nivelit lokal dhe më thënë në total, se cila komun, bile bëjnë gara, unë i di edhe pri periude sa kam qenë kryetare, që në bas të performansës me inkasimin e në të në tatimit pron, vlerësohet performansë a një komunë në mbledhje e të hyrave. Një prej të hyrave kryesore, përveç asaj të grantit qeverisës është... Më thënë qeveria edhe... ka dashme janë dymu pa kryetarve të komunë. Jo, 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 jo. Tash ta është ta elaboroj dhe në fund me situatën aktuale a është ka kandot ka ditën e sotme dhe ping-pongun që po e quen le arti. Uh, me do me thonë me situatën në cilën uh, aktualisht është trajtu, mm -hmm. ose është zbërthy, i bjen që komuna i mërë tyrat, ato tyra asë një cent nuk i shkoj një velit qëndror, edhe më vëndi thotë jasë se qeveria ju ka shtrajtu. Në fakt, që ka andodh, i, tregaj, qka ka ndodhë, i pashtu të regoj, që ka ka ndodhë aktualisht? Në kuadrë të Ministrisë Financave, eksistën zyra për pronë dhe, dhe vlerësimin, do më thëmë vlerësimin e pronës dhe që miret me qështjet të shpronësime. ata bëjmë vlerësimin në përgjësi në nivel të Kosovës në kuadrë të vlerës së prones, edhe komunës Prishtines, edhe komunave tjera, bëhet rivlerësimi, edhe është bërë rivlerësimi, edhe është dërgu uh, këj vlerësim i aktualisht që ka hymë fuqi, i është dërgu gjitha komunave, me 30 të torë, të vitit 2022, edhe është kërku që komuna të komentojnë atë vlerësim për arsu se Ministri i Financave, si politike qeverisht, nuk meret me vlerësim. Njëtë si kur se asonë sekretare komunës, kur kemi pas që është i shpërësimit, nuk e marë më marë me vlerësim e ta. Vlerësimin e bëjnë tërsisht të ndarë, që bëhet në bas të vlerës të tregut të pronave. Dhe si e tilë, shkon komunave, se naturisht komuna është organi kompetent, që faturon dhe inkason tatimin atimin pronë. As njëra prej komunave e as më pak as Prishtina, as edhe njëre shtë vetëm. Le del dikush prej komunës Prishtines, le deklarohet, a kanë komentu, në vlerën aktuale që ata pastaj kanë faturu sot, edhe qytetarët të mbefasu befasu kërë e kanë po qminin, nuk kanë dhenë asti koment. Se ju ka konvenu në fakt, ajo është vlera e tregut, se pa të shmërit edhe vlera e tokës është në këtë vlerë ali që fare është prezentu, por që gjithë, ose në kërkesa është që në momentin kërë e pagun të atimin pronë me mbajtë sa so ma ullë, në momentin kërë e shetë pronën me vlerësu sa so ma lartë, për ashtu i se Këtu dalin edhe problemet kryesore, për shambull, nëse një prun, vendosët në hipotek në bank, dhe banka ta vlerëson në bas dokumentacionit për tatimin në pronë, qytetarë të ankoz, dhe banka ka vlerë ma pak t t Jo, nuk është banka ma pak, ta bërë në bas të një vlerësimi real, me ja, cilin që pagu dhe tatimin në prun. Në, në këtë situatë, ka pas mundësi që komuna me thonë, jo, me që vlera e tregut, ose vlera të cilëve ka bo zyra e prones, do tjetë me vogël. Rje dhe del që komuna të bjene pas më pak tyra. Në atë që farë kemi marë një sot informacion, nga Ministria e Financave, totali i vlerës të tatimit në pronë, që e inkasot në bugjetin e shtetit, në vit, deri vitin e kaluar ka qenë 22 milion, që është asgjë krasuar me vlerën e përgjithshme të bugjetit. Me rritjen aktuale, që është me vlerësimin nga Ministria Financa. Ministria, do zënë vlerën e tregu, dhe pas taj inkasimin që është bën nga komuna, kjo vlerë hypë në 58 milion. Do të thot, po, do të thot, aktualisht. Ne tash, me thonë, ne uh, Ministria Financave, uh, sot e ka konfirmu që ligji i ri për tatimin në pronë është në fazën finale në Ministri, do i vjenë kuvendit. Ne kemi mundësin uh, si deputet, e po shpresoj edhe pozita dhe opozita njejtë që zakonisht abstenojnë nga procesi i marjes vendimeve, që të diskutojmë pragun me cilin mundet mu bovlerësimi në bas të vlerës të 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 ose mu zvogluaj prag, ose me u ndërhy në legja, jo kuptova drejt. Ne mund të trajtojmë mënyrën ose uh, modelet e vlerësimit e të tatimit në prom. Për shemë, okay. nëse është një